Rruje për një. Kukuqa po më pëlqen. Kokë që a kjo kokë? O, o, Bekim, nuk është ajo që ti po mendoj. Bekimi, pse po Opa, shka, opa. Opa! Ha, as ndërmend se ka me shku në kuzhinë. Ai, unë për e ka dasht? Bi, bi, kim, unë nuk, me të kallzu drejtën, unë nuk e kum ditë që kjo punë ka ndodhë në objekt tamin, drejt për të kallzu, unë Shtëri jam këtu. A bëj një kafe une. Që, tash ketë fajt lem një mu, ta ndodhë njëherë. Po, Bekim, Bekim, gjenimet e mija për Bekim janë, bre, valla, që këtë që të i kum punu une, i kum, në montazh, i kum bo, Bekim, montazh i kum bo qëto xhirime, e kum marrë sa Sarandën njëherë, edhe Melën e kum marrë njëherë, kata nej, katë këneja kum bo në kompjuter, i kum bashku bashkë edhe u bo që ky material, valla, be Bekim. A pi lshon që ato xhirime për shka i mi mledh apo ta hekin një kat pe trupi unë ty komplet. Ec! Hajtë që kasetën be vlla. Pështu më po do. Nuk pështu të hala, jo. Jo, Bekim, më po them a din pështu më që i bënëm që të spote, a din se ai kur të këshur hallall, që të spote pe bojnë partin. Po. Bekim, e, që gati, o Bekim? U martun tash, ha? Dasëm, ma. Ka është fjala, Bina. O, e, zoti, Bekim, këtu e kom shu, e kom bo, në fakt, popullin tonë, veç e kom bo të gëzushëm. Po, edhe kjo është në montazh është, Bekim, në montazh është. O, kuku, pas ta shu kasetën e dasmës. Dasmës? Kjo ai kor, jeta për me nea? E gjeja kaset ku është e ku s'është ma lshu. Që, Bekim, që, kasetën ti, lepe kasetën. Ec, lsho ma shpejt! Që, Bekim, nuk së gutë se jenë pështjellë, me siguri, ti ka, veç ndërkohë e gjejmë, nuk ka problem. Hej, po, Se po të vëllon një kasetë që të ku ke marrë, qatë? Qysh, jo, po t'i rujnë e kaset aty në dashin. Po me ku sa me to për vëlla Bekimin, të Po Bekim! Bekim! Me të be vëlla që ku... A ti përshaj kry vetë këtu, a ti? Me të pësjau kaseta! Ishalla. Ishalla, Labinot nuk është ajo që po mendoj unë. O, Bekim, e çka po mendon ti? Ishalla nuk me kine hup kasetat edhe vetë e dini sa më kanë kushtu ato kaseta mu. E, do s'ti ishalla, s'me ke hup kaseta, se ta ha kryt, ta ha kryt, ta ha. I pas kitë hup spotet, a? E, të dhllon, të Bi, ka me ku kjo, po. O, ti, Bikim, unë s'ma merr menja që s'kam pas ka me shku ato dikund në për objekt duhen më kondë mas shumë. Krejt që ka pashën këtë kaset, rena jo. Ma, ma, mërë kasetën të po të bjeshë, Kom keni rajt, tu ja nis prej këtij mafioshit, mas Sho bre kasetën e les? Asë ndër men nuk e kom i dhonë, pa i po dhe materiale tjera. Ka materiale tjera, e les veç dash. S'po teja! Kasetën të Shko më në loja atë kapuq! Jo, ma, çfarë plane dyta po doni me po? ma, me kasetën, Çka doni me po me Avnin? Kasetën më burë pjema! Shtaja! Krejt unë e marr vesh, mos kini gajle hiq. Bekem, pse kaseta? E ti mëre krye mafiash, nuk shkon gjithmonë kungulli mbi ujë. Kuku! Ishalla nuk del farë synetie tash Labinot, ha? Kush a? Ure. Halo. Po unë jam. Kush a? Pre, pre. Që? Po, për 2 minuta aty jam. Ku? Hajde. Hej, Labinot, ku me të ky Muharremi? Qyre bëra ku i, ha? Pro, shtu mos u zgërdhi. Qyre, ki me të këqyr shka e ka bëna, more vesh? Pse çka pa bëj? Unë qështu di me thonë. Po, po. Kush ka Bekim telefon? Rri bre trus kush ke. Ma vonë vije dhe i kqyri këto spote. Ditën e mirë. U bo Bekim!